Dilema e zgjedhjes së Bamirtopit në krye të shtetit shqiptar. Kjo është tema që do trajtohet sonte në emisionin Zonë Ndaluar të gazetarit Andi Bushati në televizionin Klan. Gjatë emisionit do të mësoni se rruga e tij në presidencën e Shqipërisë është ajo e një njeriu që po mundohet të kalojë nga përkatësia e një force politike drejt ndarjes me të. Nga të qenit mbrojtës i interesave të një grupimi politik në njeriu që garanton lirinë dhe barazinë për të gjithë qytetarët. Sipas Zonë Ndaluar, puna një veçare e kreut të ri të shtetit Bamirtopi nuk ka qenë as pak e lehtë. Sidomos kohët e fundit kur përplasjet herë të heshtura e herë publike kanë ardhur duke u shtuar. Sonte në Zonë Ndaluar do të trajtohet historia e një njeriu që po përpiqet të fitojë lirinë politike. Historia e një njeriu që po kërkon të ndahet në mënyrë të butë nga e shkuara e tij e afërt.